Në vitin 1888, u publikua numri par i revistës National Geographic. Në vitin 1980, Iraku pushtoi Iranin. Kjo luftë do të mbahet më si një konflikt i rënd, i përgjakshëm dhe i nxitur nga revolucioni iranian. Në vitin 1994, u dha për herë të parë sitkomi amerikan Friends. Në vitin 1601, lindi mbretëresha Anne e Austrisë. Ajo ishte gruaja e Luisit të 13 dhe nëna e mbretit të diellit, Luisi 14. Në vitin 1931, lindi autorja dhe dramaturgja britanike Faye Wildon, libri saj më i njohur titullohet Gratë e Liga. Në vitin 1957, lindi ciklisti italian Giuseppe Saroni. A i fitoi garën Giro d'Italia dhe në total do të fiton 24 raunde në këtë garë. Në vitin 1967, lindi aktori dhe producenti Matt Besser. Besser aktualisht drejton podcastin e tij në rritjen e podcasteve Ear Wolf. Në vitin 1703, ndroi jetë matematikani italian dhe fizikanti Vincenzo Viviani. Viviani ishte nxënës i Torricellit dhe një dishepull i Galileos. Në vitin 1774, ndroi jetë Papa Clementi XIV. Ai ishte papa i 229 i Kishës Katolike. Në vitin 2013, ndroi jetë skenaristi Luciano Vinceroni. Ai shkroi 65 skenare filmash.